Zgjohem në mëngjes me afshin të tën. Gjysmave të stime më mungon. Stua të frenoj, kur e frenoj. Nuk jam, nuk je, nuk eksistoj. Ua, që më nduri? Që më nduri? Qa? Qa? Ishim në atë situatë me Sarën, ishe ti që hithshim ujë njëra tjetërës? Po, unë isha të bërtit lage. A, ashtu. Po dhe? Ujë! Vjen, jetoni, jetë mirë? Largohu, largohu, ti mos hyrë fare. Me dhe me ki pas kanë thanë dhomë të rëfimit që të ndaj njerëzit, po unë sa besoj. Ora, të ndaj njerëzit është një tjetër gjë, të sheshoj gjërat është një tjetër dhe të mështysh është rregulli, është rregulli, një nga rregullat e hyrjes në të shtëpi. Nëse. Më thotë, i thash ik, ti s'ke punë polos me Sarën dhe më shtyn për vërtetë. Me një natë kështu në fytyrë. E pa meritoni, i cili u shkëput 2 sekonda nga lyja i tha, ec, mos e prek me dorë, mos e shty. Dhe unë ju i vajta aty. I thash kë prek me dorë, kë prek me dorë, i thash kë prek me dorë, do e kalosh gjithë këtë Big Brother duke më kërku falje. Që kjo s'është për falje. Kjo është, domethënë, më mor kështu. Ta ti isha, domethënë, të mundsha, do e merresha kështu. Piu, i kanë ai tutje. Se si e për këtu. Dhe të futet Roza, që s'ka pas gjë fare, të ti hidhet këtu. Po, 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 hidhet aty. Falide, hidhet Roza që s'kishte gjë fare. Pse ti çka kishe ti? Ti kishe marrë lojën për veten, më shoqë. Shtyra e ti. Po, atë gjë që po thonë. Shtyra e ti është problemi po. Guxon me lok, s'e tregon. Dhe çmenduria që ka në sy. 45 vjet, që co. Çmenduria që ka në sy. Domethën, Sigur nga vetja ke kohë. Ishte një gjest pari dhunshë. Pari dhunshë. Qetëso, po lej dhunshë me pari dhunshëm. Edhe bolli kryet situatat në viktima, se nuk fitohet kështu. Mos më folë të lutem, se nuk kam dërmën të të kthej gjevap. Mos u bë pjesë e loje është gjë për vërtetë. Je Diego, është gjë për vërtetë kjo. Të lutem mos më fal, mos më fal. Po i kam lira. Sqarohemi një herë për gjërat që ke bërë në fillim, pastaj për çfarë. Kupton? Unë se si do jetoj pa të folur ty. Ecec, ndiq autostradën, vazhdo. Kape e po kjo mire, po rrjedhën. Në çdo situatë tenton të nxjerrësh. Kape rrjedhën, meriton. Po kjo. Shko sqaro në vend tjetër, jo me mua, me mua e ke kry. Tenton në çdo situatë. E ke kry me mua, jet mirë. Vjam na pleshti. Me mua e ke kry. Ashtu si që ke kryer ti me mua. Vëllai i madh ty. Që të kujdesesh aq që të mos agravoni situatën. Më ke shtyr fizikisht nuk mund të prekësh. Kjo ishte e liderit. Fizikisht nuk mund të prekësh. Kjo ishte humbur lojën e vet. Lideri e vajzës që është grua. Lideri është një person që duhet të sjellë harmoni. Jo të shtyj njerëzit që urren. Dhe e bëra këtë në mënyrë shumë korrekte. Ej, po te Julia do të duhet ta interpretoj atë kjo që më shtyti. Andërhyte Julia, le ta bëj. Edhe ti ulën ndërhyt? Po, o ju ulmos. O ju ulmos. I kena ulërit nga shkallët. Nuk ka shtyr fizikisht në çelën lidhje. Shiko, kjo është një lojë. Qëllimi i kësaj loje nuk është që ta të përfundoj në. Dhe me fjalë, me fjalë, ne të marrim dorën ty si lozë me siçeshi më vonë. Po, do të fjalë, ne po qeshim. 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 Erdhe dhe më shtyve. Erdhe dhe më shtyve. Kush po qeshim? Erdhe dhe më shtyve. Kush po qeshim? Largosh, nuk është të shtysh. Më shtyve, më unë isha këtu mëre. Nuk është të shtysh. Unë isha këtu mëre. E këton? Unë si posh. Unë po qesha me Sarën, unë isha këtu dhe ti më kështu. Isha duke e dhujnë fityr. Po pra, edhe ajo mu jam e lagur nga këmët dhe nga durët. Dhe Sara nuk e kishte këtë problem me mua. Sara nuk po qesh të mbrapsh, moj e edhe thashë si po më gjua nga ujë në zëgurë. Nuk kishte regullë e lojë asë që më zëgurë. Ti për mua je të rejë se i shanimizuar. Je në animizuar të rejë për mua zëgurë. Ti për mua je në dorën atyre që të kam gjithë. Unë kam qesh ndoshta nga sikleti si se mbaj me të kumë malatë të të gjithë e kuptum që ishte presion. Apo më lagje. E shikon që i përën vje në presion.